Në tre kanëshin dy brinjeshëm, brinja ansore është 10 cm dhe si përfaqja 28 cm katror. Këto kushte kërkohet të gjendet gjatësi e bazës e këti tre kanëshin. Pra, leta ilustrojmë përmbajtjen e problemit me këtë figurë. Pra, kemi tre kanëshin ABC, gjatësi e është një tre kanësh dy brinjeshëm kry, gjatësi e brinjve ansore ti është 10 cm. Dhe kërkohet që të gjendet gjatësi e bazës AB. Ndërtojmë lartësinë CD. Sipërfaqja e këtij trekëndshi do të llogaritej nga kjo formulë, pra S-ja baras me AB shumëzim CD mbi 2. Në qoftë se do të shënonim gjatësinë e segmentit AD me X, atëherë, duke patur parasysh që lartësia CD është dhe mesore, pra pika D e ndan AB në dy pjesë të barabarta, do të kishim AB të barabart me 2x. Dhe në këto kushte mund të zvendësonim tek formula që llogarit sipërfaqen sen me 48 AB me 2x dhe do merrnim 48 e barabart me 2x shumëzim dc mbi 2. Pas të shtimit të numrit 2 marrim 48 e barabart me x shumëzim dc, nga ku dc-ja është e barabart me 48 mbi x. Këtë prezantim të gjatësisë lartësisë dc, duke shfrytëzuar të panjohurën x, do ta përdorim për të krijuar një ekuacion i cili do të na japë vlerën e x-it. Dhe këtë ekuacion do ta krijojmë nga fakti që trekëndshi ADC është një trekëndsh shkëndrejt tek i cili mund të zbatojmë teoremën e Pitagorës. Pra, mund të shkruajmë që x në katror plus 48 mbi x e gjitha në katror baras me 10 në katror. Kryejmë veprimet dhe dalim në një ekuacion ku x-i është prezentuar në fuqi të 4 dhe në fuqi të 2. Ky tip ekuacioni zgjidhet duke zbëndësuar x-i në katror me një shkronjë tjetër, në rastin ton po e zbëndësojmë me t. Dhe pas këtij veprimi, ekuacioni merr këtë formë: t në katror minus 100t plus 2304 baras me 0. Ky është një ekuacion i gradës së dytë, i cili zgjidhet me gjetjen e dallorit. Dhe këtu po japim vetëm përfundimet, pra nga zgjidhja e këtij ekuacioni do të merrnim dy vlera, t-ja 64 dhe t-ja 36. Por kujtojmë që me t zëvendësuam x-in në katror, pra tashmë kemi që x-in në katror do të jetë 64 ose x-in në katror 36. Në qoftë se x-in në katror është 64, atëherë marrim dy zgjidhje, x1 është 8 dhe x2 është minus 8. Dhe në qoftë se x-in në katror është 36, marrim dhe dy zgjidhje të tjera, që janë x3 është 6 dhe x4 minus 6. Pra këto 4 zgjidhje janë zgjidhjet e ekuacionit x në katror plus 48 mbi x e gjitha në katror baras me 10 në katror. Por duke qenë se x-i përfaqëson gjatësinë e një segmenti, nuk do të pranojmë vlerat negative, pra si zgjidhje për problemin që jemi duke zhvilluar, do të mbajmë vetëm 8 dhe 6. Dhe në lidhje me këto përcaktime të x-it, mund të llogaritim atë çfarë na duhet, pra gjatësinë e bazës AB. Kështu, në qoftë se kemi rastin kur x-i është 8, baza AB, duke qenë 2x, do të dilte 16 cm. Dërsa për rastin kur x-i është 6, baza do të dilte 12 cm. Pra, duke u plotësuar kushtet e këtij ushtrimi, mund të kemi bazën me gjatësi 16 cm ose 12 cm. Ushtrimi shmarr nga libri Matematika 9 i shpisë botuese Pegi me autoret Mont Lulja dhe Neritan Baba Musta.